Pas 10 vitesh prej kur filluan lidhjen, Debbie Neal Strickland u martua me të dashurin e saj. Dy ditë më vonë ai u vuri në trup veshje në spitalit dhe i dhuroi veshkën Mylen Mertz, ish gruas së bashkëshortit të saj. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Një ngjarje pazakont, por historia e Jim Mertit dhe dy grave të tij është një testament se si dashuria dhe përkushtimi triumfojnë edhe në ndarje. 59-vjeçarja Mylen ka vuajtur nga sëmundja e veshkave. Vitin e kaluar gjendja e saj shëndetësore u përkeqësua duke mos i lënë shumë energji. Kur u shtrua në spital në nëntor, veshkat e saj funksiononin vetëm 8%. Vllai i saj i ofroi një rëmveshk, por nuk ishte e përshtatshme, kështu që Debbie doli vullnetare. Jim dhe Mylen janë divorcuar për afër 2 dekada më parë, por ata janë ende miq dhe kanë rritur 2 fëmijë. Dëshira e Debbie për ta ndihmuar Mylen ishte më e thellë. Ajo ka kaluar vite të tëra duke parë vllajën e saj të vdeste për shkak të fibrozës cistike e që priste për transplant. Pas disa muajsh testimesh dhe me gjendjen me pandemin COVID-19, transplanti për Mylen u caktua 2 ditë pas martesës së Jimit dhe Debbie. Debbie donte ta shtyente martesën, por miqt nuk e lejuan, ata u martuan më 22 nëntor. Ky është kuptimi i botës, familja, ne duhet të qëndrojmë me njëri tjetrin, ajo më shpëtoi jetën, ka thënë Mylen.